Tashimë një kohë shumë e gjatë. Ka mundësi tash ju lutem. Ka të drejtën e saj për të folur. Nga foltorja. Përmbaje gazin të lutem. Ju lutem zoti Bardhi. Përmbaje gazin të lutem. U bë një kohë e gjatë shpifje. Shpifje, je një gënjeshtar i rëndomt. Shpifje. Shpifje, dëgjoj, shpifje, jo me dokumentat prokurisë, se nuk e ke thënë ti. Prit. Shpifje, dëgjoj, shpifje. Atëherë, ndërkohë që në fakt sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështjen time gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Dhe kolegët vendosin të lirë me vullnetin dhe me votën e tyre. Jo në tokë të falur nga kryeministri siç bërtasin këta shpifës famkeq, por në trual privat të blerë në mirë besim nga ish pronar privat, unë dhe familia ime nuk kemi përfituar as 100 darkë nga fondet publike, zero! As 1 cm katror trual shtetror, zero! Rezulton që në pronën që Edi Rama i ka dhënë bashortit të zonjës që bëri avokaten këtu, janë 11.000 metrë katror pronë publike, që janë grabitur me letrat falsifikuara. Dhe pasi i kanë falsifikuar letrat për 5 ditë, kanë kaluar në pronësi prona publike të bashortit dhe të zonjës. Do dalë të procedura. Nëse zonja pretendon që gjithçka ka thënë opozita nuk qëndron, pse fshihet dhe nuk shkon gjykatën kushtetuese? Ke ardhur këtu me ngjyrat e partisë tënde politike, ke ardhur këtu me interesat e vogla të ditës për të bërë inkuizitorin e madh. Nuk të shkon, nuk është në dinjitetin tënd. Askush as ka shpifur, as ka gënyer. Ne kemi bërë një mocion bazuar në kushtetut dhe në ligj. Dhe gjykata kushtetuese na ka thënë të gjithve, Olta Gjatshkën duhet ta dorëzoni pranë gjykatës kushtetuese. Sa ko besoni në drejtsinë tuaj, a mund na thoni pse fshiheni pas votës së Edi Ramës? E vërteta është që mandati Gjatshkës shpëtoi në gjykatën kushtetuese, sepse grupi i atërshëm i Lulzim Bashës bërë një kërkes për ta rikthyer në parlament. Edhe është bërë me qëllim. Olta Gjatshka ka vjedhur, duhet ta kishte humbur mandatin. Dërpres fjalën. Por loja dhe jo, nuk ta dërpresësh. Si grua që ne gratë nga njëherë bëhemi mish për top për burrat, po karma is a bitch, Olta. Dhe ç'të mbjellim do të korrim. Sot, pas 34 vitesh, ne gjendemi akoma në një status quo të një regjimi hibrid politik.